Shqipëria së shpejti do të ketë një zyrë për kimikatet. Lajmin e ka bërë të ditur Ministri i Mjedisit dhe Turizmit, Blendi Klosi, gjatë një takimi të zhvilluar me Agjencinë Suedeze të Kimikateve. Klosi tha se krahas kësaj zyre, duhet edhe një sistemi menaxhimi të rrezikut në mënyrë që të evidentohet çdo gjë. Ka nevojë për disa hapa, ka nevojë për hartimin dhe zbatimin e licitacionit kombëtar të harmonizuar me atë të Bashkimit Evropian, procesin të cilën ne kemi ndërmarrë dhe po realizojmë. Pasi të zbatojmë ligjin, na duhet bëjmë një agent plot punës se si do ta implementojmë këtë direktivë të transpozuar në ligjet shqiptare. Do të krijohet për herë të parë zyra e kimikateve pranë institucioneve të mjedisit. Do të krijohet një sistem i menaxhimit të rrezikut dhe për këtë po punojmë me ekspertët e fushës dhe falë ndihmës së Bashkimit Evropian dhe qeverisë suedeze po ashtu. Natyrisht na duhet që çdo gjë ta evidentojmë dhe ta bëjmë transparent. Ndërkaq së shpejti pritet edhe hartimi i listës së kufizimeve, e cila do të përcaktoj substancat që ndalohen rreptësisht për parandalimin e rrezikut në mjedis dhe popullatë.